Rruga në hyrje dalje të qytetit të Gostivarit dhe që lidhet me fshatin Debresh do të riasfaltohet tërësisht. Kryetari i Komunës së Gostivarit Nevzat Bejta, i shoqëruar nga drejtori i ndërmarrjes publike Rrugët e Maqedonisë Gajur Kadriu, do që nga afër fillimin e punimeve në këtë aks rrugor. Drejtori i ndërmarrjes publike Rrugët e Maqedonisë Gajur Kadriu potencoi që rruga shumë shpejt do të vjet në përdorim dhe se me këtë pjesë po bëhet përfundimi i projektit gjiganti, i cili nisi nga Reqica e Tetovës dhe përfundon në hyrje të qytetit të Gostivarit. Ai sqaroi se investimi në fjalë ka vlerën mbi 3 milion euro. Siç e shihni sot, Rrugët e Maqedonisë janë të angazhuar në urën e Gostivarit, në hymjen veriore të Gostivarit, dhe janë të tregu se janë prezent në çdo qytet shqiptar. Investimi është diku mbi 3 milion euro në këtë aks, po kjo e lidh me aksin rrugor i cili shkon drejt Vrapçishtit dhe Tetovës. Ky aks rrugor është shumë i rëndësishëm, nuk duhet përmendi se këtu frekuentojnë mbi 100.000 banorë. Besoj se qytetarët e Gostivarit do të jenë të kënaqur si edhe kryetari i Gostivarit me këtë aktivitet shtuam këtyre ditëve të njësive të Rrugëve të Maqedonisë. Këtu në pjesën e Gostivarit dikund është mbi 60 milion denar investimi. Flasim për rrugën e cila shkon drejt për në Vrapçisht. Momentalisht këtë pjesë, këtë etapë është mbi 35 milion investimi, po do të kesë edhe investime tjera si në signalizim dhe në mbrojtëset e cilat do të jenë bus rrugëve. Kryetari i Komunës Gostivarit Nevzat Bejta njoftoi që paraprakisht kishte realizuar takim me drejtorin Gajur Kadriu në kabinetin e tij dhe kishin rënë dakord që krahas riasfaltimit të rrugës të bëhet edhe vendosja e mbrojtëseve të reja rreth rrugës. Po sot për mua si kryetar, për stafin tem, për administratën dhe për gjithë qytetarët e qytetit të Gostivarit, është ditë e veçantë për shkak se drejtori i ndërmarrjes, siç e shihni, bën asfaltimin e pjesës hyrëse të qytetit të Gostivarit. Na brendin e qytetit e kemi rregulluar dhe tashmë me rregullimin e kësaj pjese, qyteti i Gostivarit do jetë një prej qyteteve më të bukura në Republikën e Maqedonisë. Falë angazhimit edhe të drejtorit të ndërmarrjes publike Rrugës të Maqedonisë, zotit Gajur, dhe unë jam shumë falënderues. Dhe tashmë kjo rrugë e lidhen qytetin, pjesën qendrore, me gjithë regionin e Pullogut, dhe tashmë pjesën qendrore në ngelen që lidhim Çajlen me Forinën, edhe në ngelen që na me regionin dhe me ndërmarrjen publike Rrugët e Maqedonisë ta bëjmë edhe pjesën e Malësisë. Riasfaltimi i rrugës realizohet në suazat e projektit për riasfaltimin e aksit rrugor nga hyrja dalje e qytetit të Gostivarit drejt fshatrave të Pullogut, ndërsa paraprakisht u bë riasfaltimi i rrugës nga fshati Debresh drejt fshatit Vrapçisht.